A mo që, bravo. Por jo për diçka, tash se s'po ka çfarë mend zja Pecovi. Po jam i bindur një person si Benita, kur nuk të lënë është, më thonë. Oh, bo, bre, bo, mos janis tash. Pse? Pse? Po ti e kupton këtë. Po unë të folëm përgjithësi, pse kërcen ajo temë gjithmonë? Që ti i kemi atë. Kush jo pasha zotën, veç ta bona kështu për kuriozitet se ty po, kështu të që jemi këtu me të huj. A ke qef ti shqiptare? Unë qef kam pas gjithmonë atë në familje kështu, po për shembull, doja jam martu me italiane. A ka nëse baba familja jote nëse në kundra si me No. A dojnë, a respektojnë, a njohin? Jo, po, më po kundra s'kan kërkujt. Ata, a di si m'lon ata tash? Ata m'lon, ti ke me zgjedh. Normal. Mami më thot, çat ke shkru zoti tash? Ka s'ke një gju deri Unë jam i sigurt edhe kam thonë edhe në rrëfim se Zoti pe bajti plan me kanë me pas të fëmi. A ishte qysh si një farë energjie. Po edhe unë menoj që zoti din monizën. Sa do që mund është me ba plane. Çfarë? Si thot Hegert, aty ba plane, zoti qesh me ty. 100%. Po te ke pa edhe tash me të dalë me jashtë formi edhe për karrierën teme ti ki më çudit. Unë më shumë ti kam unë nuk kam fitu në fashion industry, po pare. Kam fitu tjetër kun. O Lule, di që shkon ajo botë, atë.